Faleminderit ministër. Në fakt, rindërtimi i instrumentit të qoftë të Bankës së Shqipërisë, qoftë të Ministrisë së Financave si përfaqësues i qeverisë, ka qenë që në krye të herës, i kryer në konsultim të ngushtë me të gjithë përfaqësuesit e bankave, pasi është e rëndësishme që të ndërtojmë një instrument në të cilin dhe bankat të kenë incentivën për ta shfrytëzuar, por edhe që t'i shërbejë sa më mirë dhe të ketë përdorim sa më të lartë ndaj bizneseve. Për këtë arsye do të jap fjalën zotit Sejhan, CEO i Bankës Kombëtare Tregtare. Faleminderit, i nderuar zoti kryeministër, të nderuar ministra, i nderuar zoti guvernator, të nderuar pjesëmarrës, ju përshëndes të gjithëve me respekt. Ndërmarrjet mikro, të vogla dhe të mesme përbëjnë pothuajse tërësinë e bizneseve në Shqipëri, për nga numri, por aksesi i tyre në financim është dukshëm më i ulët krahasimisht me peshën e tyre. Kjo është kryesisht për shkak të për shkak të informalitetit dhe mungesës të së kolateralit. Me nismat e fundit të, të qeverisë, ekonomia pa para në dorë, cashless economy, dhe projektin aktual dyfisho sipërmarrjen tënde, këto probleme janë adresuar. Nisma e sotme ofron një zgjidhje konkrete për sigurimin me kolateral nëpërmjet garancisë sovrane të qeverisë, financimin me kosto të ulët nga Banka e Shqipërisë, si dhe koordinimin dhe bashkëpunimin ndërinstitucional të ministrive përkatëse. Ne si banka tregtare të sistemit e vlerësojmë këtë projekt, i cili do të ketë ndikim në një numër të lartë biznesesh. Sigurisht që angazhimi ynë do të jetë maksimal për të kthyer këtë projekt në histori suksesi, në mënyrë që ndërmarrjet mikro të zhvillohen në të vogla, ndërmarrjet e vogla të rriten në të mesme, ndërmarrjet e mesme të shndërrohen në të mëdha dhe ekonomia shqiptare të rritet. Faleminderit. Tani do ja kaloj fjalën kryeministrit, i cili për hir të vërtetës ka qenë shtytësi dhe iniciatori i kësaj nisme, pasi sigurisht në qëllimin tonë kryesor është mbështetja e sipërmarrjes. Shumë faleminderit edhe në radhë të parë jo për formalitet, por për sinqeritet. Dua që t'i falenderoj një nga një të gjithë përfaqësuesit e bankave të nivelit të dytë dhe në radhë të parë guvernatorin, bordin e Bankës së Shqipërisë për angazhimin dhe për të gjithë diskutimet që kemi pasur në funksion të arritjes në këtë ditë të shënuar sipas këndvështrimit tim për sipërmarrjen shqiptare. Dje Presidentja e Bankës Europiane të Investimeve ka vizituar për herë të parë Shqipërinë dhe kemi qenë së bashku në një ceremoni të nënshkrimit të një marrëveshjeje me njërën prej bankave këtu të pranishme, Intesa Sao Paulon, një marrëveshje e cila në konsideratën tonë duhet të shihet dhe duhet të ndiqet sa të jetë e mundur edhe nga bankat e tjera me Bankën Europiane të Investimeve. Ne ja kemi shtruar Bankës Europiane dëshirën tonë që marrëveshja e parë me Intesa Sanpaolon të zgjerohet edhe me bankat e tjera të nivelit të dytë. Sepse është një marrëveshje që shkon drejtpërsëdrejti në të njëjtin shtrat të marrëveshjes së sotme. Një marrëveshje për të financuar ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, që janë motori i ekonomisë tonë dhe që sot kanë në gjirin e tyre realitete me potencial të jashtëzakonshëm. Personalisht kam mundur të shoh një sërë ndërmarrjesh të vogla, të cilat bazuar në eksperiencën e shqiptarëve dhe shqiptareve të kthyer nga. emigracioni, bazuar në shpirtin inovativ, bazuar në vullnetin për të bërë diçka domethënëse në komunitet dhe për të punësuar familjen dhe njerëzit përreth, kanë qenë eksperienca të jashtëzakonshme prekëse, do thosha, dhe në ndërkohë eksperienca që më kanë treguar qartësisht se me një mbështetje financiare të arsyeshme, ato ndërmarrje, ato realitete mund të rriten edhe mund të sjellin të reja kuptimplota për ekonominë tonë. Po nuk është vetëm eksperienca e atyre që janë kthyer, po është edhe eksperienca e atyre që kanë punuar këtu qysh në krye të herës dhe që sot janë gati të hedhin një hap tjetër. Dhe në fund të çdo bisede, problemi ka qenë financimi i aksesueshëm dhe i arsyeshëm në pamundësi për të marrë kreditë normale, komerciale, të cilat nuk mund t'i përballojnë për të hedhur hapin tjetër. Dhe kështu ka lindur edhe ky projekt, i cili fillimisht ishte një projekt i dedikuar për bujqësinë, nga i cili ne nxorëm mësimet tona bashkarisht, dhe sot është një projekt që është kthyer në një program shumë serioz mbështetje të qeverisë shqiptare për të gjitha ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Dhe sot të gjithë ata që kanë një ndërmarrje të vogël apo të mesme duhet ta dëgjojnë qartësisht që brenda një kohe shumë të shkurtër pas firmosjes së kësaj marrëveshje do të futet në zbatim një program i cili ju hap të gjithëve një derë për të dyfishuar sipërmarrjen e tyre, natyrisht bazuar në planin e biznesit dhe në gjithë komponentët e tjerë që janë të patjetërsueshëm dhe të pazëvendësueshëm për bankat e nivelit të dytë. Në ndërkohë dua ta risjell këtu atë që tha në fjalën e tij guvernatori, sepse është një është një moment për ta nënvizuar. 5 vjet më parë kredia në Shqipëri ka qenë rreth 5 miliard euro. Sot, mbas 5 vjetësh, kredia në Shqipëri është 10 miliard euro. Jemi në një dyfishim të kapacitetit financues të ekonomisë nga bankat e nivelit dytë që tregon qartësisht me fakte se ekonomia është në një gjendje të shëndetshme dhe me potencial të madh rritje të mëtejshme, në ndërkohë që siç e dini ju të parët, kredia, kreditë e këqija kanë rënë në nivele të papërfillshme si kërcënim potencial për ekonominë, kur një dekadë më parë ishin thuajse 25%. Kreditë e këqija. Vetëm në dy vitet e fundit, kredia e re ka prekur pothuajse tavanin e 5 miliardëve. Është diçka e jashtëzakonshme, por nga ana tjetër është një arsye më shumë për të hedhur një hap tani kurajoz, falë bashkëpunimit dhe falë disponimit total të Bankës së Shqipërisë për ta mbështetur rritjen ekonomike përmes rritjes së ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme dhe falë punës që kemi bërë së bashku. Kështu që për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme do të vihet në dispozicion një linjë kredie me një interes minimal 2% dhe maksimal 3%. Dhe këtu edhe një herë kërkojmë bashkëpunim dhe solidaritet të plotë nga ana juaj, por natyrisht e shoqëruar me një garanci sovrane të qeverisë shqiptare për të ulur në mënyrë kuptimplotë riskun e kredisë për bankat. Një garanci sovrane që varion nga 30 në 70% sipas nivelit të vlerësuar të riskut. Dhe natyrisht që nuk do harroj të them se bankat duhet të jenë pak më kurajoze edhe në raport me sektorin e bujqësisë, ku patjetër niveli i riskut është i lartë, ku kemi mësuar tani më sektor të financueshme, natyrshëm një risk më të ulët dhe që lidhen me agro biznesin, që lidhen me inovacionin, që lidhen me teknologjitë e reja dhe me patjetër agroturizmin, gjë në fakt, komponent në fakt që juve e keni mbështetur uh, pa probleme. Kjo është dita e sotme dhe uh, unë besoj shumë që uh, edhe një fond granti i cili do të vendoset në dispozicion për të hartuar planet e biznesit, pra për t'i ndihmuar ndërmarrjet e vogla dhe të mesme për të bërë aplikimet e tyre, do të vijë si vlerë e shtuar në lehtësimin e marrëdhënies mes subjekteve dhe bankave. Natyrisht që ky grant do duhet të administrohet në mënyrë të koordinuar që të kuptojmë ekzaktësisht edhe se çfarë ka më shumë për të mësuar në këtë proces. Kështu që në fund uroj që guvernatori të na vërë në dispozicion dy zëvendës guvernatoret për të na ndihmuar në këtë projekt. Dhe nga ana tjetër nuk mund ta mbyll pa i bërë një kompliment vllait tonë turk për shqipen, për shqipen e tij përfundimisht të kolauduar me minimum risku. Minimum risku. Sot, Shean, kuptova që mund të konsiderohesh përfundimisht i gatshëm për ta marrë pasaportën shqiptare, në qoftë se s'e ka marrë akoma. E more. Atëherë i gatshëm për të ta dhënë pasaportën dhe herë tjetër me ceremoni me gjithë kolegët e tjerë, duke të dhënë dhe një certifikatë mirënjohje që shqipen e ke përsosur edhe Jemi në rregull tani, pavarësisht se ke aritmetika me turqishten je më përpara sa me shqipen, se dihet ajo punë, ju jeni tregtarë më më të rrahur me vaj me uthull se ne, po edhe ne nga ju mësojmë. Shumë faleminderit. Faleminderit kryeministër, tani kemi firmosjen e marrëveshjes e cila do të firmoset nga të gjithë tryeza dhe si përfaqësuesi sektor patjetër, si si përfaqësues i sektorit bankar do të jetë zoti Sejani, i cili është dhe nënkryetar i shoqatës së bankave.